referuar në nenin 58 dhe bazuar në nenin 61 të ligjit numër 84/2016, vendosi. Shkarkimi nga detyrat të subjektit të rivlerësimit, Zotit Shpëtim Kurti, me funksion prokuror pranë prokurorisë Tiranë. Vendimi arsituar me shkrim, i njoftohet subjektit të rivlerësimit, komisionerit publik dhe vëzhguesin ndërkombëtar, brënda 30 ditve pas përfundimit të kësaj seance dhe publikohet në faqen zyrtare të komisionit. Ndaj këtij vendimi mund të ushtrohet ankim nga komisioneri publik, subjekti rivlerësimit, brënda 15 ditve nga data e njoftimit të këtij vendimi. Ankimi depozitohet pranë komisionit të pavarur të kualifikimit. Seanca mbyllet këtu, ky vendim u shpall sot në datë 23 nëntor 2018. Ju faleminderit.